Bashkëkryetari i Partisë Guxo, Faton Peci, ka njoftuar se do të dorëzojë një kallëzim penal ndaj gazetarit Liri Mehmetaj, pronarit të radio-televizionit Duke Gjini, Ekrem Lluka dhe drejtuesit e emisionit Debat Plus, Ermal Panduri, pas fyerjeve dhe krahasimeve që sipas tij cënojnë rënd dinjitetin personal dhe politik. Në një reagim në Facebook, Peci pretendon se gjatë debatit televiziv të mbrëmshëm në RTV Duke Gjini, gazetari Liri Mehmetaj e ka quajtur kriminal dhe e ka krahasuar me Slobodan Miloševićin, kryetarin e sapo zgjedhur të Mitrovicës. Ai shtoi se kjo përbën ofendim të rënd dhe fyerje ndaj meje si person, por edhe ndaj qytetarëve të cilët i përfaqësoi, të cilët kanë vuajtur drejt për drejt nga regjimi i kriminalit Milošević. Mbrëm në datën 11 nëntor 2025 në emisionin Debat Plus në RTV Duke Gjini, gazetari Liri Mehmetaj më ka quajtur kriminal e më pas ka shkuar edhe më tej, duke më krahasuar me kasapin e Ballkanit Slobodan Milošević. Në këtë emision live, ky gazetar ka thënë, nëse shkohet me logjikën që dikush nuk mund të quhet kriminal pa pasur një vendim gjyqësor, atëherë as Miloševići nuk duhet të quhet kriminal. Ky krahasim absurd dhe i qëllimshëm, i bërë publikisht në një televizion vendor, është ofendim i rënd dhe fyerje ndaj meje si person, por edhe ndaj qytetarëve, të cilët unë i përfaqësoj, të cilët kanë vuajtur drejt për drejt nga regjimi i kriminalit Milošević. Duke e ditur ndjeshmërinë publike mbi këtë çështje, krahasimi im me një nga kriminalet më të mëdhenj të njerëzimit përbën rrezik për jetën time dhe të familjes, ngjallu urrëtie dhe përbën sulm të qëllimshëm, duke synuar lëndimin e integritetit tim personal. Ky nuk është rasti i parë as i vetmi që ky pseudo gazetar shprehet me gjuhë urrëtie dhe etiketime të papranueshme në kundërshtim me çdo standard etik e profesional të gazetarisë. Për këtë arsye, në mbrojtje të dinjitetit dhe integritetit tim personal, publik e politik, ju njoftoj se shumë shpejt do të deponoj kallëzim penal ndaj Liri Mehmetajt për veprën penale, nxitja e përçarjes dhe mosdurimit dhe vepra të tjera të ndërlidhura të përcaktuara në Kodin Penal të Republikës së Kosovës, pasi që deklaratat e tilla synojnë qartë prishjen e rendit publik, nxitjen e urrëties, krijimin e një klime përçarëse e mosbesimi ndaj personaliteteve publike dhe institucioneve të Kosovës. Në një shtet demokratik dhe ligjor, fjala e lirë nuk mund të keq përdoret për shpifje, fyerje dhe nxitje të urrëties. Liria e shprehjes është e garantuar, por ajo nuk përfshin të drejtën për të poshtëruar dhe për të cënuar dinjitetin e të tjerëve, aq më pak përfaqësuesve të zgjedhur nga qytetarët. Po ashtu do të inicioj procedura ligjore të kallëzimit penal dhe ankesë në KPM dhe ndaj RTV Duke Gjini dhe drejtuesve të tyre, pasi që jashtë skemës së zakonshme programore kanë dizajnuar, orkestruar e implementuar një fushat që po zgjat që një vit e gjysmë, gjatë së cilës pa ndërprerje në mënyrë sistematike është sulmuar, demonizuar, fyer e baltosur personaliteti im si njeri, si politikan e si qeveritar. Kjo ka ndodhur në organizimin e Ermal Pandurit, por natyrisht se dirigjimi vjen nga pronari Ekrem Lluka, sepse nuk është e mundshme që brenda shtëpisë së tij mediale të krijohet një platformë e veçantë kundër një njeriu dhe ku vinë shfryen pseudo-analist e pseudo-gazetar dhe ai mos të ketë dorë në këtë inxhiniering. Tani kur kret akuzat e njollosjet, si dhe përpjekjet për frenimin e fitores sime në Mitrovicë, ju dolën blof, shpalosin dhe krahasimin që e shpjegova më lart. Prandaj të gjithë bashkë do t'i kallëzojmë penalisht e para gjykatës, le ta shpjegojnë arsyeën e kësaj fushate të denigrimit, sulmit, fyerjes dhe gjuhës së urrëties kundër meje si figurë publike e politike, por si qytetari i këtij vendi. Le t'i tregojnë gjykatësit pse në televizionin e tyre po përhapin e po nxisin përçarje dhe mosdurim, si dhe pse po lejojnë akuza e gjuhë denigruese e të urrëties, shpifje, fyerje në kundërshtim me ligjin e me çdo kod etik të mediave dhe akteve të aplikueshme në Kosovë, shprehet Faton Peci.